Betejë Dorvjollit ose Betejë Dibrës së Poshtme është zhvilluar në 29 qershor të vitit 1444 në Shqipëri. Pas arratisës së tij në Betejën e Nishit, pushtimin e kështjellës së Kryjës dhe formimin e Lidhjes së Lezhës, ku ai mundi të bashkojë principatat shqiptare në ndërtimin e tij, ai e dinte fare mirë se turqit do të sulmonin shpejt dhe me një ushtri të madhe numerike dhe të pajisur mirë ushtarakisht. Kundërshtari i tij Sultan Murati i dytë ia besoi shtypin e rebelimit shqiptar njërit nga komandantëve të tij më të zot, Ali Pashës, që me një forcë ushtarake prej 40.000 ushtarësh do të shkatërronte nga themelet shtetin e ri të Arbërit. Skënderbeu e priste një reagim të tillë nga sultani dhe që në fillim të lidhjes së Lezhës organizoi një ushtri prej 15.000 trupash në përpjekje për të ndalur osmanët. Gjergj Kastrioti, Skënderbeu, ishte një nga komandantët më të zotë ushtrisë turke, me gradën Sipahi, që do të thotë komandanti kavalerisë. Pas dezertimit të tij në Betejën e Nishit kundër hungarezëve të Janush Hunjadit, Skënderbeu angazhua në bashkimin e princërve shqiptar në qendresën kundër osmanëve. Ali Pashai, një nga komandantët më të preferuar të Sultan Muratit të dytë, la kështjellën e tij në Shkup dhe me një forcë prej 25.000 ushtarësh dhe 15.000 të tjerë që prisin në Maqedoni, u drejtua për në Shqipëri. Me një forcë prej 15.000 trupash, 8.000 kalorës dhe 7.000 trupa toksore, Skënderbeu i uvu përballë ushtrisë Ali Pashës. Kastrioti zgjodhi fushën e Dorvjollit në Dibrën e Poshtme në veri të qytetit të Peshkopis. Ai e zgjodhi qëllimisht këtë fushë betejë, pasi ishte 11 km e gjatë dhe 4 km e gjerë, e rrethuar tërësisht me malje dhe pyje. Pasi ai ngriti kampin afër Dorvjollit, vendosi 3.000 ushtarë në komandën e 5 princërve: Hamza Kastriotit, Muzakës Angelinës, Zakaria Gropa, Peter Emanuelit dhe John Muzakës. Ndërkohë që Skënderbeu po përgatitej për betejë, ushtria turke Ali Pashës arriti në Dorvjoll dhe u vendos përballë ushtrisë shqiptare. Një natë para betejës, ushtria turke po festonte ditën e fitores së nesërme, ndërsa Skënderbeu urdhëroi ushtarët e tij të çlodhen. Njësitë të vegjël të ushtrisë turke afroheshin dhe provokonin her pas here ushtarët e Kastriotit, por këta të fundit nuk reaguan. Ndërkohë Skënderbeu kishte dërguar njësi zbulimi për të monitoruar lëvizjet e osmanëve. Të nesërmen, ushtritë u pozicionuan për betejë. Skënderbeu, përveç 3.000 trupave të fshehur pas kurrizit të ushtrisë turke, la dhe 3.000 trupa të fshehur nën komandën e gjeneralit të tij Vrana Konti. Ushtria shqiptare ishte stacionuar në rrafshinën e Kodrës dhe ishte ndarë në 3 grupe me nga 3.000 ushtarë secila. Në të majtë ishte vendosur tanë ushtopia me 1.500 kalorës, në të djathtë ishte general Mojsi Golemi me të njëjtën sasi trupash. Në qendër ishin pozicionuar harkëtarët që do të godisnin trupat osmane. Skënderbeu ishte pozicionuar para harkëtarëve të tij në qendër me 3.000 ushtarë, ku brenda tyre ishin 1.000 kalorës që do të përdoreshin për të tërhequr turqit drejt shigjetave shqiptare. Pjesa e mbetur e këmbësorisë ishte pas harkëtarëve në ndërtimin e Hajdin Muzakës. Grupi i madh kalorësish osman ishte i pari që filloi luftën e 29 qershorit 1444 në Dorvjoll. Ato u përplasën me qendrën e ushtrisë shqiptare, por në goditjen e harkëtarëve dhe trupeve toksore u thyen shpejt dhe u tërhoqën. E njëjta situatë ndodhi në të dy krahat, ku komandantët Topia dhe Golemi po rezistonin ndaj sulmeve të furishme të ushtrisë osmane. Pasi pa të dy krahat të ushtrisë së tij që po dobësoheshin, Skënderbeu lëvizi 3 batalione në qendër dhe i hodhi në luftim për të freskuar krahat të ushtrisë nga presioni i sulmeve të një pasnjëshme osmane. Në momentin kur turqit menduan se thyen krahat të ushtrisë shqiptare dhe po sulmonin në qendër duke grumbulluar, Skënderbeu dha sinjal 3.000 kalorësve të fshehur të angazhoheshin në luftime. Kalorësit me furi u ndanë në dy grupe dhe sulmuan osmanët që u gjendën të papërgatitur. Pak pas sulmit të kalorësisë shqiptare, u hodhën në luftime edhe 3.000 ushtarët që ishin fshehur pas ushtrisë turke. Në këtë moment, ushtria osmane ishte rrethuar. Turqit u shkatëruan dhe komandanti Ali Pasha deshvdiqi në goditjen e trupeve shqiptare, por arriti të largojë me 300 ushtarë të batalionit të tij personal.
pluri shekujve nuk mund të mbuloj betejat dhe luftet e shumta të popujve. Ato gjithmonë aveniten përmes fakteve e dokumentimeve të kohës, duke na dhënë një imazh të qartë të ushtrive, strategjive të luftës, komandantëve dhe ushtarve, fatit dhe trimërisë, arrogancës dhe dinakrisë. E tillë ishte edhe betejat e Orviollit.